Zoti Tanku, në një botë digitalizuar, sa i rëndësishëm është edukimi financiar? Edukimi financiar është rëndësishëm edhe jashtë digitalizimit, po veçanërisht në kohët ku po jetojmë. Për zhvillimin demografik që kemi dhe për shpejtësinë e madhe që ka digitalizimi dhe ajo që ne quajmë financiarizimi i jetës ekonomike të familjes, bizneseve, të gjithë tregut, me një rëndësim të jashtëzakonshëm. Kur mendoni se duhet të nisi edukimi për kulturën financiare dhe çfarë do të sillë ajo për një menaxhim më të mirë të paras? Është e vërtet. Duhet të filloj sa më herët. Faktikisht marrëdhënia me lekun, marrëdhënia me financat, e fëmijëve fillon që para se të shkojnë në sistemin shkollor. Para se të mësojnë numrat, para se të mësojnë të shkruajnë dhe të lexojnë. Lidhimisht edukimi financiar duhet të filloj sa më shpejt. Prandaj neve sot këtë ekspozit e kemi nisur me brezin e ri, me të rinjt, sepse duam të theksojmë këtë fakt që edukimi fillon që në moshë të herët. Në fakt ekspozita i flet të gjithë grup moshave, nga fëmijë deri tek moshat e treta, por për ta theksuar këtë fakt ne kemi vendosur që ta nisim me fëmijët. Si mund ta përdorin këtë boom teknologjik për edukimin financiar? Është një pyetje me shumë vend. Në fakt teknologjia na sjell produktet financiare, shërbim financiare, por na jep edhe mundësi që të komunikojmë më shpejt në kohë reale me publikun. Dhe pikërisht këtë gjë duam të bëjmë neve sot. Në ndërtimin e ekspozitës, në mënyrën se si e përçojmë atë, në mënyrën se si komunikojmë me publikun, duam që ta vëmë teknologjinë në funksion të edukimit financiar. Banka e ka këtë gjë në vëmendje dhe kjo është një nga instrumentat kryesor, objektivat kryesor të strategjisë së edukimit dhe përfshirjes financiare që Banka e Shqipërisë ka miratuar dhe që po e zbaton. Si mund ta përkufizojmë rëndësinë e edukimit financiar? Një nga liderët botëror, Ana Maria Lusardi, ka thënë që edukimi financiar është si një çelës që të hap dyert e jetës së suksesshme. Çfarë mendoni se sillin këto aktivitete si kjo ekspozitë që ju keni çelur sot dhe për sa ditë do të zgjati për edukimin dhe përfshirjen financiare? Ekspozita do të qëndrojë për një periudhë 2 javore në këto ambiente ku është para godinës nr. 2 të Bankës së Shqipërisë. Unë i ftoj jo vetëm shkollat, patjetër duhet që të jenë, të vinë, të vizitojnë, por të gjithë njerëzit që gjatë këtyre 2 javëve do të kenë mundësinë edhe rastësisht të kalojnë në bulevardin Dëshmorët e Kombit para godinës së Bankës së Shqipërisë, le t'i hedhë një sy ekspozitës. Ka informacione shumë të vlefshme për jetën tonë, për vendimarrjen tonë ekonomike dhe financiare, të shprehura në një mënyrë të thjeshtë, të kuptueshme dhe për atë që dëshiron më shumë, ekspozita jep mundësinë nëpërmjet barkodeve, po flasim për teknologjinë që duke i skanuar të shkojnë edhe për të informacione që është në ekspozit, të shkojnë edhe në informacione më të detajuara, më jo të përgjithshme, por që përfshijnë, të themi, dhe anën legjislative dhe rregullore, edhe përshkrimet, analizat e Bankës së Shqipërisë. Pse jo edhe strategjinë e Bankës së Shqipërisë për edukimin dhe përfshirjen financiare? Kur mendoni se duhet të nisi edukimi për kulturën financiare dhe çfarë do të sillë ajo për një menaxhim më të mirë të paras? E vërtetë është. Banka e Shqipërisë e njeh mirë këtë fenomen sepse e studion kulturën financiare që prej vitit 2011. Çdo 4 vite ne bëjmë një vërojtim për të matur kulturën financiare. Dhe e them me kënaqësinë që duke ndjekur tendencat e zhvillimit nga 2011 deri më sot, ne vërejmë që kemi rritje të kulturës financiare në popullsinë shqiptare, sepse mbulon gjithë territorin e vendit tonë. Ngelet akoma punë për të bërë, prandaj neve kemi këtë fokus të veçantë në edukimin dhe përfshirjen financiare. Grupmosha të ndryshme kanë shfaqin problematika të ndryshme dhe ne përpiqemi që t'i targetojmë, ti fokusohemi se cilin me problematikat që ato kanë. Dy ditë më parë është finalizuar edhe aplikimi për SEPA. Çfarë do të sjellë? SEPA është pjesë e asaj që ne i quajmë përmirësim i jetës ekonomike financiare të familjeve shqiptare, po dhe të bizneseve. Ulë në mënyrë të dukshme kostot dhe kohën e transakcioneve me vendet e eurozonës, ku neve kemi dhe pjesë ndërmuese të aktivitetit tregtar financiar, po dhe të miqve, të familjarve ta që punojnë dhe jetojnë në ato vende. Është një sukses, unë të thosha, i jashtëzakonshëm, me përfitime shumë të mëdha për ekonominë shqiptare.